من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا رسول بعده، وعلى أهله وصحبه أجمعين، ولا تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ملين إذا من دي من الله سبحانه وتعالى سونت دو تواجدوي مترقيمة تونا مدرسة تونا مثون كشتمش تريغل تمارتفة بر پیغمبر الله سبحانه وتعالى. Si ka thojnë djetartë, ajka e njerëzimit janë pejgamber të Allahut, matë ngritun, matë dashurit të Allahut, njerëz matë devotshëm, janë pejgamber të Allahut subhanu wa ta'ala. Derset e kalume, edhe pse nuk kanë lidhje me njën atjeti, se po ka ndërprerje, pasi që të martë, edhe si që dini, jemë disa vetë, këtu që mund do që pohupët radhite edhe pohupët ajo ndjeshmëria e mbrendshme për lidhshmëri të derseve, po me gjithat, ato që ka në lejon Allah dhe që ka në ndimon Allah do t'ju tregojmë, ku ja qëllojmë ajo është prej Allah të azë vëgjel, ku gabojmë ajo është prej meja dhe prej shëjtanit. Aikum, selam, rahmetullah. Fillim ishtë të adim pak të përmbledhim, pasi që për mes radio dëshmis kem edhe ndëgjus, me cilë për herë të parë ndëgjuhëm ndoshta me këto derse, e kom fjallin për pejgamber, edhe kështu që si një hyrje pak duke u bazu në ajetin Allahut, ku Allahu në një prej ajeteve thot, po të kishin qenë me laiket në tokë duke jetu, po të kishin qenë me laiket në tokë duke jetu, Allahu kish dërgu me laqe pejgamber, se kanë nevoj për pejgamber. Allahu ja alemu, thot Allahu edin, hajthu, kujna ja qonë pejgamber dhëkun. Qëka thot e se ata jonë njerës të zgjedhur, njerës matë mirë, njerës të rujtun, të mbrojtun prej gabimeve. Nuk mundet asni njeri jo pejgamber me u krahasu me njeri pejgamber. Në qëfar do pikpamje të qoftë të jetës? Në qëfar do segment të jetës? Edhe Allahu Azza wa Jalla kështu pasi që në tokë ka njerëz, edhe prej rahmet dhe dashurisë së tij që ka ndaj njerëzve, por mos me i lodh njerëzit në lajthitje, kohë pas kohë, alaikum selam, kohë pas kohë ka dërguar pejgamber që me qëllim me ju lehtësu rrugën deri te xheneti. Këto e don Allahu Azza wa Jalla për të dashurit e tij, për njerëzit që krejt me shku në xhenet. Mirë po dikush i përmbahet rregullave dhe urdhrave të Allahut, e largohet prej ndalesave të tij, e dikush bjen i punon ndalesat edhe nuk i punon urdhrat e Allahut azza wa xal. Edhe pse Allah ka dërguar pejgamber dhe ka zbrit libra. Kështu që vazhdimisht kohë pas kohë Allah azza wa xal sipas nevojës ka dërgu pejgamber, edhe me radhë kemi ardhë deri te Jusufi alayhi salatu wassalam, ku me të vërtet është krejt çka ka të bëjë me Jusufin alayhi salam, ndoshta tregimi, e thonë dietar, tregimi më i mirë në histori krejt njerëzimit. Tu u bazu në ajetin ku vetë Allahu thotë, nahnu nakussu alayke ahsen el kisas, ahsen el kasas. Na ty po të dregojmë tregimin më të mirë. Allah kështu po e qumë. Edhe ka këtu shumë qka të nxjerret mësim, qka të mësohet, qka të edukohet njeriu prej jetës edhe krejt atyre ndodhive qka i ka ndodhë Jusufit alayhi salatu wassalam. Allah këtë kapitull, kapitullin e 12, ku edhe e ka qujt me emrën Jusufit alayhi salatu wassalam, fillon me tri shkronja të alfabetit arab, elif, lam, ra. Ndoshta keni ndëgju, ndoshta s'keni ndëgju, fillimisht dietart e tefsirit thonë, Allahu alem bi muradihi, Allahu mas mirë të din, qëllimin pse disa kapituj i fillon me disa shkronja të alfabetit arab. Mirë po, mendimi djetarëve është, Allahu alem prap, pra nuk do thotë se kjo është definitive dhe me aqit pikën,
sepse njeriu, njeriu kur shkruan ndonjë libër, zakonisht nëse është i sinqert, në fillim të librit kërkon falje dhe ndjes prej lexuesve për lëshime dhe për gabime. Ashtu ajo. Ai vetë e din se nuk mas pare nuk është veti për sosun, rjedhimisht dhe krejt çka del, çdo produkt çka del prej tij, nëse është i për sosën, gjithsesi është me tmeta dhe me mangësi. Edhe kërkon falje prej lexuesve. Edhe thot, jem mirënjohës edhe falemderues për çdo vërejtje dhe për çdo lëshim nëse na njoftoni. Kështu ndodh zakonisht. Mirë po, Allahu është i përsosur, edhe çka të vjen prej Allahut është i përsosur. Fillim të librit, pas Fatihas, Sure al-Bakare, Elif Lam Mim, dhalika al-kitabu la rayba fi. Fillim, çka më kërku falje? Kjo është, ajo është libri. S'ka dyshim në këtë libër. S'ka kur farë mangësie. S'ka kur farë kundërshtimi mes vargjeve, mes kapitujve, mes fjalëve në këtë libër. La rejbe fi, huden lil mutekin, u dhe rëfys për të devotshmit. Elif, lam, ra, tri shkronet e alfabetit arab. Allahu alem, thojnë alimat, e ka atë logjikën e vetë të kapshme, spjegimi se Allahu e ka fillu, ose i ka fillu disa kapituj, me disa shkronet e alfabetit arab, me qëllim me ju tregu arabve, të cilt, arabve në përgjithsi e kurejshve në veçanti, cilt e kanë arrit kulminacionin në retorik, në elokvenc. Nuk ka pas poet më të fort në atë kohë, po vazhdon edhe për sot, se so, që ka kanë qenë poet arab. Sepse vetë gjuha arabe po ju jep hapsir dëbëlshme për manovrim, për loj me fjalë, kushtimisht them loj, se poeti lun me fjalë. Sepse, një profesor në thojke, gjuha arabe i ka rreth 20 milion. Po, djetarit e di, ajde lëkarni po thot, a i ka ndëgju prej djetarve, 40, rreth 40 milion fjalë i ka gjuha arabe. Mere me men tash, kur hyn në këtë kopsht, me këto fjalë, me këtë fjalor të pasur, mundet një poet i mirë me nxjerr poezi të hatashme. Për dallim, çka është tek ne, fjalor të gjuhës sot me shqipe, shqip, dikun rreth 45.000 fjalë, 40.000 me 40 milion. Vërem me men. Mere gjuhën angleze, dikun rreth 500.000 ajka si ka, haj që poja falë edhe një gjysë, një milion letë botë. 40 me njo, a krasot. E, pse po i përmend, Allah kështu, o ju Arab poet, o ju njerë cilt mas retorikën matë lartë që ka e keni. Ky liber përbat për këtyre shkronjave, për këtyre fjalve, me cilat fjalë edhe ju i thurni poezinë. Edhe po i sfidon Allah, hajde a mundeni me thurë, ndoni diçka si Kurani, s'munden. Zbret Allahu, hajde një sure, një kapitull, s'munden. Hajde 10 ajete, as këto s'munden. Pse po i cje këto shkroni Allah, subhanu ta'ala? So amir një profesor po e merë një krasim, prej dhejut, njeriu i maron tullat edhe ma to ndërton shtëpin. Prej dhejut i maron end, kalanicat. Shumë gjana maron prej dhejut. Por prej dhejut s'munët njeriu me maru. O ju njerë, që e keni dhejun? Unë prej dhejut Ademin a.s. këm kryu. Që ku e keni dhejun? Kryoni një njeri. Kryoni një farë të ndoni pëmë ose perimes. S'munit. Që edhe me këto gjerma, me këto shkronja, boni diçka si Kurani, që to t'juhet njësojën. Pre këti dhejo, une po e kryoj njeri unë, kryon edhe ju njeri unë. Pre këtyne shkronjave, jo kryoj, e u dhubila. Fjalla ime është, Kurani.
هايت هذو يثرني ديشكا نجايشم سبمونم الله ني كابيتول سبمونم الله ذا تايته سبمونم ني آيت سبمونم ما شتو فيات نيتا يوم بركت شكا كام ثون ديسا تفسيرت ديتار تفسيرت مصم تفسيرولوك بو ديتار تفسيرت عليمات تفسيرت كيرش شليمي اي fillimit të disa kapituve. Por disa profesorat ma vën shumë tash, kohës ma të re, kanë dhoni mendim shumë interesant. Allahu Ekber se tregojmë se Allahu Subhanu wa Ta'ala kur ka dërgu pejgamber, kohë pas kohë ata pejgamber i ka përforcu, i ka ndihmu me mucize, vepra mbi natyrore. Për me qenë sa ma dëbitëshëm, ka shi poplit të tyre, për me i pru në besim. Edhe, është fakt se çdo pejgamber mucizën e ka pasë në atë laminë të cilën lami ai popull në atë moment ka qenë më i fortë. Salihu alayhi salam populli i tij ka qenë të fortë në gdhendje të gurit. Që edhe këtu ju muj, a jeni më të fortë? Po. Këtu ju muj. E ka gdhend, devën edhe, ka dhonë shpirt Allah edhe ka ecë. A jeni të fortë në magji? Po, Musa a.s. që edhe këtu në mazhi po ju mujone. A një të fort mjekësi, Isa a.s. po ju në të fort, edhe këtu ju muj. Ja këthej shqicimi njeriut, edhe bile e, me letë Allahot e ka rinjallë të vdekurin. E Muhammed a.s. që thojnë disa djetartë, i ka pas dikun 700 mucize, pra edhe në këtë pikpamja është dalu prej pejgamberve tjerë, e mucize ma e madhe që është simbolike, libre. Nuk është shkopi i Musa a.s. Nuk është zjarë i Ibrahimit a.s. Skok, hajde ku të shojmë atë zjarë? Ku të gjemë shkopi në Musa a.s. Ku të gjemë ato cilën e ka rinjallë Isa a.s. Ku të gjemë devën e Salihut a.s. Skok, libre. Qka simbolizon rim, libre? Arsimim, edukim, ngritje intelektuale. Që kjo është mucize më e madhe pejgamberit a.s. Ky fakt a nuk fletë mjaft për vete. Që edhe këtu po ju muj juve. Qysh po ju muj? Pra në këtë lami ku jeni ma të fort ju, po jetë ma të fort, edhe këtu po ju muj. Thojnë disa profesora tash. Surel Bakare, Elif Lamim, se kjo më do këtë 111 ajete i ka Surel Jusuf. Surel Bakare i ka 286 ajete. Me dhjetra në gjarje të regohen, me dhjetra tematika rokën shqyrtohen analizohen në surën Bakare. Me dhjetra. Për ibadete, flet për besim, flet për namaz, flet për zeqat, flet për agjerim, flet për haqj, flet për Bene Israel. Për shumë gjana flet surën Bakare. Edhe thojnë tash, me marë, me i nëzirë, si tash kompjuteri, po ta lecon shumë punën. Krejt shkronjat. Edhe kur ti numron, delse, mas shumë ti ka shkruna elif, pastaj lam, pastaj mim. Ska do të thot kjo? Nëse dikujna prej nesh, këtu na thojnë, në këtë sol, me ma përshkru, krejt që ka ka në këtë sol, mirë po, ashtu që, ashtu fjall me i përdur, ku mas shumë ti ka me pas shkruna A, pastaj e dyta F, edhe e treta Z, shembo. Që ashtu dush me zjedhë të fjallët, që kur ti numron shkronat me dalë me këtë radhitje. Edhe këtu me dalë me këtë radhitje, elif lam ra. Allahu Ekber. Allahu pra po e tregon se tilke ajatul kitabil mubin, ato ajete të librit të qartë, i cilë është libër i qartë edhe i kuptushëm. Inna enzelnahu Kur'anin Arabijen, leallekum të akilun, e këna zbrit në gjuhën Arabe. Për shkak se, gjuha Kur'anit është gjuha Arabe, për shkak se, gjuha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjuha Arabe, na duhet me i desh gjuhën Arabe. Nuk guxon me i bdhon për parësi asni gjuhë,
ndaj gjuhës arabe. Imson, çfarë, so ma shumë gjuhë që të munësh me imsu, por nuk gudzon me e qu, me e ngrit nalt, po dhe realisht së munësh se nuk i ka kvalitetet, cilat nuk i ka veti, cilat i ka gjuhë arabe. Edhe me qenë, duhet vetëm që kam, së është musliman, veç mos u bo i anëshëm. Bonu real, duhet me e ngrit në shkollë matë nalë gjuhën arabe. Pra, të ke fundit, kur që ka donë, në edhim edhe e besojmë Allahut subhanu ta'ala, i zirë në Kur'an, këto po në e vërteton. Edhe po vazhdojmë, po thotë, nahnu në kusqu alejke ahsen el kasas. Na ty po të dregojmë tregimin matë mirë, o Muhammed, bima u hajna i lejke he dhe lë Kur'an, me s'ka ty ta kena shpavë këtë Kur'an, in kunte min kablihi lemin el gafilin, edhe pse për para te nuk i ki ditë, gjana. Kush është Jusufi alayhi salatu wassalam, kur e kam pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja Resulallah, kush është prej njerëzve ma fisniku, njeri ma fisnik? Ka thonë, El Kerim ibn Kerim, ibnul Kerim, ibnul Kerim, Jusuf, ibn Jakub, ibn Ishaq, ibn Ibrahim, alayhi wasallam ismi. A ka prior dhe ma fisnike, a ka prior dhe ma fisnike dikur se Jusufi a.s. Pejgamber, pra fisniku, i biri fisnikut, Jusufi, i biri Jakubit, i biri Ishakut, i biri Ibrahimit. Katër generata, katërtit pejgamber. Nëjse vazhdo në hadithi, por vetëm këtë pjesë të hadithit na emurëm, sepse qëllimi të tërka qenë i sahabe kur e kam pyt për njeriun ma fisnik. Jusufi a.s. si djelosh i vogël e ka pa një andër edhe i ka tregu babës së vetë. Idhë kale Jusufu, li e bi, ja ebeti, inni re ejtu e hade ashere ke u keben, vë shemse vë lkamere, re ejtu më li sa gjidin. O baba e ebeti, jo bab, asë ma largë dikush, elhamdhe, rralë ka atë, ena mirë po, e thrasin me emën, kjo rëpsisht të ndalume. Djali e thret babën e vetë në emën. Kjo nuk leot, edhe nuk është edukat, nuk është terbije, nuk e kiti shok, prind e ki ato. Vet emërtimi bab, a këtu, ja ebe ti, o babim i mirë, o babush jem, o i dosh, babi doshur jemi. Kështu mundët me u përkëthy? Qëka ka thirë Jusufi a.s. babën e vetë. Edhe po i tregon, une kam pa andër se 11 yje, djeli edhe hana, mu po më bajnë sejtë, po më bi në sejtë. Jo në shajnë të adhurimi, po në shajnë të përshëndetjes. Se nuk lejohet njeriu me adhuru me sejde. Por kjo është sikur se çka kanë rënë në sejde me laiket Ademit a.s. Jo se po kella vë hasha. Plus Allah i ka urdhnu me laiket. I bëni, mos thëm, mira në sejde, por i bëni sejde Ademit. Pra e përshëndetni në këtë formë Ademin. Kështu pra edhe kjo andër e Jusufit a.s. pra si përshëndetje, jo si adhurim. Kal, po i përgjigjet baba birit. Ja buneje prap me thire ledhatuse. O djali jemi mirë, o djali jemi dashur. La tekshus ruujake ala ekhvetik. Fejek i du në leke kejda, mos ju trego këtë andër vlezërve të tu, se të bojnë do një kurth, të bojnë do një të keqe, por s'po don me para gjykime, me akuzu djem të vetë, dhetë djem, sepse haru me tregu Jakubi a.s. Po mdo këtë e këna tregu, kër e këna pas tregimin Jakubi a.s. i ka pas 12 djem. Jusufi a.s. Bunjamini edhe 10 tjerë. Jusufi me Bunjamini kanë qenë vla edhe prej babe dhe prej none. 10 tjertë, jo, prej tjetërës non kanë qenë. Ose prej nonave tjera. Pra, nuk po dënë me i akuzu
edhe me i bo qëllim keq, keq bërsa, por për e len fajn shejtanit. Po thot Jakub a.s. Inë shejtani lir insani aduvu mubin, me dëvërtet shejtani për njeriun është armik i hapër, armik i përbetu. Manin men, nëse një njeri i përzin mikun me armik, pra armikun e bon për mik, mikun e bon armik, ai punt i ka shumë keq. Si në këtë dujna është edhe në ahiret. Duhet njeri ju me pas të qartë, me koni bindun, se armikun matë madhë e ka shejtanin. Edhe pastaj ata cilt janë dihmaqar argat të shejtanit. Nëse këto e përzin, atëherë, maron puna e ti. Pra për këtë shkak po i thot, se mundën me ra në cytet të shejtanit, edhe të bojnë diçka të keqe. Pra mos ju trego vlezërve tu këtë andër, se 11 yje, djeli edhe hana po të binë ty në sejzde. Me këtë andër, Jakubi a.s. e ka marrë se këtë djali ti i krejt i vogël, ka me pas një ardhëmëri të famshme. Ka me pas emër të bujshme. Ashtu që, po thotë më këdhalike, jeshtë të bijike, rabbuke, u ju allimuke, min të ewilil e hadithi, ju timmu, ni emetehu, alejke, wa ala ali, Jakub. Kështu që Allah ka me të mësu, dituri, njohuri, por ju hadithuke edhe, ele hadithe, edhe komentimin e andrave. Kështu që ti vetë vetës kime apo hajrin, po kur është njëri i mirë, edhe rethi ti jash e hajrin. Thojnë se lefi, kur ki ndoni mirësi diçka, ndoni dhunti, ndoni një meta ka dhonë Allahu, ose donë diçka të mirë me bo, majet më sheft. Mos ju trego njerëzve, sepse gjelozojnë, e pastaj si rezultati gjelozis mundën me të bo diçka keq. Sepse gjelozia është kanceri shoqërisë. Kanceri njeriut, kanceri rrethit të ti, nëse përhapët aty, edhe kanceri shoqërisë. Gjelozia është mëkati i parë në qiell, edhe mëkati i parë në tokë. Për shkak pra kanë thonë, istainu ala kadai hawaijikum bi kitmaniha. Pra, ndihmohuni, ndihmoni vetë vetën për pun të tjue të rëndësishme me sekret, me mshëftësi. Sepse fe inë kulle dhi një emetin mahsudun, sepse gjdo një met gjelozohet. Kështu kanë thonë se lefi. Edhe këto e kanë vrejt vlezrit e Jusufit a.s. pra dashurin cilën e ka ndaj Jusufit edhe atë dalimin mendja atyre që ka po e bon ndaj Jusufit e neve nuk po na donë e ma shumë po e donë, ma afer po e man Jusufin, baba jon, edhe për këtë shkak, aj është në humbje të madhe, në humbje të qartë. O bana fi dalaleti mubin, jo se dalaleti, e kundër të dalaletit është imani, pra jo se është në kufër, nuk e kanë këtë qëllim, edhe pse edhe kjo është jo edukat, jo mirësjellje me prindin i cili aq më parë është pejgamber, por nuk e kanë për qëllim se është në kufër, por është në lajthitje, është në humbje, sepse po jep për parësi Jusufit, ndaj neve na jim dhet, na po e ndihmojmë në këtë dynja, Jusufis po e ndihmon, interesi ti është neve me na desht, ma shumë jo Jusufin, se ma shumë ka dobi prej neve, jo prej Jusufit. Për këtë shkak, në mendjen e tyre, kanë fillu me thur kurthat të ndryshme, edhe idh kalu le Jusufu e huhu e habbu ila e bina minna, me dëvërtet Jusuf edhe vlauti, pra qëllim është e Bunjamini, janë ma të dashur të baba se sa na. U nahnu usbetun, e na jem fuqi, na jem dhët vetë, jem tritun, ata të veqen, nuk ka në këtë dynja, për pun të shpiz, në për ara, ku të kovë diçka në shqit blerje, na e ndihmojmë, saj plak i vjetër, i moshumë, pa fuqi,
Pra duhet sytë e ti më këthy ka na, jo ka këta dy të vegjel. Edhe inë e bana lefi dalalim mubin, dhe me të vërtit baba yn është pra në dalalet të qartë. Pra e thamë se qëllimi tyre është në përqartë e kësoj dynjaje, nuk po i din me i qitë gjanët në vendin e vetë. Vend se neve me na dasht ma shumë, neve me na afru ma shumë, po i afru, cilë tim të fuqishëm, cilë po i ndihmojmë, po e përkrahim, a i po i afron ma shumë, ata dy të veçlin. E qka me bo pra? Kjo gjendje është e padurushme për neve. Pra shejtani veç i ka shti në loj. Qka po thojnë, kjo gjendje nuk përballohet, nuk durohet kjo. Qka me bo? Propozimi. U këtulu, e u i trahuhu, erdan, jahlu lekum, vejhu e bikum. Mbyteni, ose humbeni dikun larkë prej këti vendi. Edhe ftyra e babës juve kthehet ka ju. Edhe që qysh po i mashtron, ose me thonë, jetë hak alejmu shejtan, po bon hajgari shejtani me ta. Edhe qka po mendojnë pastaj? Min ba'di hik, o te kunu min ba'di ka u men salihin. Edhe pastaj bohëni njerës të devotshëm të mirë. Pra, të mysim Jusufit, të pendohemi edhe të fillojmë me veprat mira. Qysh lunë shejtani me ta? Qysh po mendojnë njeri u kështu me u pranu të ubeja? Me vedije, me paramendim, po donë me bo një mëkat të madhë, plus vlane vetë me mytë, edhe pasaj këthejmë bohëm burat mirë. Kënë start, ka mangësi logike, pa kuptushme, për njerion e sinqertë. Njeni prej tyre prapë, ju zbut zemra vlazrore, njeni prej tyre, s'po mundën kajtë dhetit me qeni mendim, njenit i ra pika e lotit të zemrës, jo të syrit. Ju zbut zemra, edhe po thot, kale, ka ilum minhum, la taktulu Jusufe, mos e mbyt një Jusufin. Gjësisht, kjo është në gramatikë në gjusë arabe, mos të mbysim Jusufin, se dhe kjo është një pritynë. Mos të mbysim Jusufin, u elkuhu fi nga jabe til gjub, të hudhim, të gjujmë dikun, në ndonjë pus, në ndonjë bunar. Edhe e marin dikush kush udhëton, edhe e merë edhe e largon prej këtuhit. Qëllimi ynë arrihet, e arrim në qëllimin. Mos të teprojmë, mos të qojmë dorën, me përgjok dorën me gjokun e vllau tonë. Edhe e kanë pranu këtë propozim. Edhe kështu kanë vepru. Mirë po, para se me vepru këto, është edhe një pengesë, cila jo është pengesë, me marë lejën e babës që me odhonë Jusufin, me marë me vete, me dalë. Prej radhitis e fjalve, thojnë disa profesora, nën kuptohet se këtë kërkes e kam pas disa herë. Kalu ja e bana, malek e la te emenna ala Jusuf, o baba ju një mirë, o babi dashur, qka kiti që s'pona besoneve, Jusufit, s'po na beson Jusufin, po tutër që diçka po e bojnë, wa inna lehule na sihun, na keme erujt, edhe këshilojmë, erujmë, e dojmë na ato, ersilhu me ana gaden, jer ta, o jel ab, wa inna lehule hafidhun, thotë lësho neve, me marë ato, nesër, edhe dalim edhe lujmë, s'ka thonjë djetartë, pra, loja për fëmi nuk është ndalume. Nuk bën me ndalu, se nuk ka ko për loj. Me gjithse këto po e folin teoretikisht, se kjo për këtë nëndqil, për këtë geografi to në këto nuk vlen kjo. I thojnë që budo të sy si budo alla parim për lezon, që u di luj. Po folin për nëse është familja, nëse prind i ka të devotshëm nivellit nalë të devotshmëris. Edhe e vërtet është se shumë e vërtet se jeta është një diçka shumë serioze. Nuk ka ku për loje dhe për dëfrime. Se ka thonë pejgamberi a.s. Le u ta alemu ne ma alemu, le dahektum kalila o le bekejtum këthira. Po të kishit dit jo, qka di une, pak kishit kesh, shumë kishit kajt. Qka do të thotë se ka disa diturit, thotë i bu nuk dhe mini, rahimullah, ka një ilmë,
të cilën e ka ditë vetëm pejgamberi alayhis salam dhe çka tregu. Apo diçka posaçme. Por çka kanë pas nevojë njerëzimi ju ka tregu mënyrë të besueshme. Kena tregu kuptimin e fjalës sadikul masduk pejgamberi salam. Besniku i besueshmi, kur nuk ka gënyrë në jetë vet, as në tallje, masduk mënyrë të besueshme e ka përcjell çka i ka shpall Allahu pa shtu diçka edhe pa hik. Kur gjithë s'ka hik. Mirë po, fëmija duhet me pas atë pjesë të jetës së vet kur edhe lun, edhe dëfret, edhe relaksohet. Për këtë shkak nuk si ka thonë Jakub alayhissalam, që është me lut, nuk bën me lut. Pra kjo e pranueshme. Mirë po, po tutna me lshu Jusufin me juve. Pse mënyrë të edukume po i thot. Inni li yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhib wa antum anhu ghafilun. Po tutna se kur ju nuk jeni të vëmendshëm e han ujku. S'po tutet pe ujku taj. Pe ditë që ujku se han. Po tutet prej të pas. Po don me ju thonë se ju mundeni me i bo diçka. Po thot po tutna prej ujkut. Ju shkoni me lujt, habiteni, nuk jeni të vëmendshëm edhe vjen ujku edhe han. Edhe këta kam ngulës, kalu le in ekele u dhib, u nahnu usbetun, inna idhen le khasirun, nëse han ujku, na jem një grup të fuqishëm, dhe të vetë jem, atëherë shumë mare për neve, na jem humsa, na jem të poshtrum atëherë, pra nuk lehojmë asesi me hongër ujku, pra moski gale vetëm le me neve le të vjen edhe na kem me u kujdes për te. Felemma dhehëbu bihi wa e gjmeu e njëgjë aluhu fi gajabe të gjukë. Edhe kur e morën, ditën ardhshme, edhe kanë shku, edhe kanë gjithë, plus kanë gjithë një pus ku nuk kaluat rruga, nuk ka rrugë, nuk ka kalimtar aty. Edhe e kanë hudhë në atë pus. Edhe ku, në atë moment, Allahu, kjo është një prej pojnteve ma kryesore të këti tregimi. Në ato momente që me i dhonë kurajo edhe mos mu dëshpru, mos mu piklu Jusufi, edhe pse i vogël krejt, Allah po i shpallë. Wa e uhajna i lejhi le të nebbi ennehum bi emrihim hadha wa hum la jashurun. Ti ki me ju tregu për këtë gjë, ata nuk kanë me ditë. Pra, ti ki me i njoft, ka me ardhë koha, ti ki me i njoft ata s'kan me të njoft ty. Edhe qka kanë bu, vëgja u e bahu me ishaen jebkun, edhe po vinë natën, edhe tu e qajtë. Pse? Sepse natën ma nuk duket ftyra, ma nuk duken ato detojt ma të imta të ftyrës e njeriut, edhe kanë shku duke qajtë të baba i tyre. Edhe këtu selefi po thot, kale ba adu selef, po thot Ibn Kethiri. Disa pri selefit kanë thonë, mosu mashtro me të qajturit e zulumqarit. Si kur s'ka thonë sot, lotët e krokodilit. S'ka do thot kjo? Se krokodili kure hanë gjahun e vetë, i rjedhin lotë. Pra, aj, këta edhe, s'ka i ka mujë suhët edhe kishe pokajnë. Pra, mosu mashtro, me konë do një argument për me ju besuti nëse i pikun lot. Se këshore, djemë të pejgamberit, vlazni të pejgamberit po kajnë, po kajtë mashtruse. Po thujmë pra, mos me u mashtru me të kajturit të zulumqarit. Edhe, qka i kanë thonë pra Jakubit, e kanë pru, e kanë marë një këmishën e Jusufit a.s. e kanë prej një kinqë edhe me gjakun e kinqit e kanë ly këmishën. Edhe duke qajt po e afrojnë këmishën Jakubit a.s. Si me thonë se vet Jakubi a.s. me ka përmend ujkun. Si me pas të i drejto o bab, një me të i dishe, për një me e hongër ujku, na ishim të e lujt o habitëm, nuk qem të kujdeshëm edhe e hongër ujku. Qek misha, nëse nuk na beson, qek misha për gjakon. Edhe kur po e merë,
Me vëmende po e këshyrë këmishën Jakubi a.s. Qka po shë? Po shë se nuk është e qkyme. Qka do të thotë? Se gënjeshtari e ka një mangësi të madhe, haresën. Allah qashtu ja bjen punën. E bën planin, po gjatë realizimit të kurthës, dështon edhe haron diçka, pa dorëshje. Edhe këtu, kaderi e caktimi Allah, që me i dhunë sobër edhe shpresë se nuk ka, në realitet s'ka vdek Jusufi a.s. Edhe i qka ju ka thonë, e ju dhe i bin akilin, je e kulu ibni, o jetë rukë kamisa, cili ujk i menqur, e han djalin tem edhe jalen këmishën, qysh murët me hongër, pa e shkyhi që këmishën, a ja ka desh me pudhe, a ja ka je këmishën, a qysh, s'ka logik jo, umur vesh, se jon të erajt, mirë po, s'ka tha, Jakubi a.s. në mosh, i pafuqishëm, vetëm, me Bunjaminin, Alamat vogël, Jusufi a.s. i vogël, nuk ka transmitime sa vjeqar ka qenë. Tek pubertetin e arrin, tek në Egjipt, tek atje, sa kohë ka kalu Allahu alem. Edhe kur ka ardhë me njerë në Egjipt, s'ka qenë moshritur, s'ka qenë moshritur, s'ka qenë në kohën e pubertetit. I ka kalu disa vite, tek atëher e ka arrit, thot Allahu, s'ka du të vjenë, du të pasur ma vonë. Edhe e ka Bunjamin në hala ma të vogël pra, për balë kujna dhe të djemve cilt kanë qenë një fjale, cilt kanë qenë bashkë edhe kanë pasë fuqi. Rënë të etër, Jakubi a.s. i pa fuqishëm. Edhe në qka për mbështetet Jakubi a.s. në sabër, s'ka qka për në tjetër. Me marë me i resë munës edhe dhe vetë ata, ja këthejnë, ata krejtë një fjale, bashkë jonë. Edhe këtu qka thujnë djetartë, prap vjen shpreje, ajeti, la ju kellufullahu nefsen illa usaha. Allah nuk e ngarkon njeriun ma tepër se qka i ka mundësit. Kjo vlen për individ, vlen për kolektiv, pak matë madhë, po vlen edhe për krejt shoqërin, edhe për krejt shtetin. Ski mundësi qka me bon, edhe mbështetesh tek Allahu edhe bon sabër. Kështu ka shumë raste kur kanë vepru, se s'kam pas të tërë mundësi që ka me bu. Edhe Jakubi a.s. sabrun gjemi, sabri durimi sa i mirë është. Allah në mustaan, edhe Allahu në ndihmon. Po mbështetna, për mes sabrit, tek Allah azogjel. Nuk kom të tërë mundësi, s'kom që ka me bu të tërë. Po duroj. Sikur se që ka thunë pejgamberi a.s. pejgamberi Allahut, mirë po në fillim kurë. Hababi që e kanë torturu në formën matë mërshme. Me gurit skuqën, ja kanë bo vinë në shpinë. Guri i vogël, sferë, formë të sferës, i skuqën, se shkanë bitë që ditëshme më të mekës. Dhe e kanë skuqën në zjarë, edhe e kanë shtri Hababi në atë lanë, edhe e kanë shtypë që ajë fërkimi, me qenë soma i madhë me zgurit edhe shpinës, lakurisht, të këti sahabiju. Edhe e kalon shenjen, si një loj kanali, krej ka kalu, edhe kanë grej zvar, krejt kurizin e ka pas kanali. Edhe kështu, duke qajt me dhimbjet hatashme, vetëm ai cili mbështetet e ka Allahu, i përbalon këto dhimbje, se njeri ju normal, smurt me i përbalu këto dhimbje. Edhe po ja tregon shpinën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka qenë mbështetur në çabë dhe në hijet çabës, po pushon gjybën e vetë, ka hijek, ka bu si lloj jastaku, edhe po i thotë: ja Resul Allah, a nuk po e lut Allah me na ndihmu, çuç ka ma ka mbush shpinën? Thotë: isbiru se Jakubi alajhi wasallam, boni sabër, wallahi inna Allah sayatimu hadha ad-din, Allah ka me plotsu këtë fe. Po bëni sabër, hatta ju safiru l-mer'u, bejnë sana, ila l-khadrë me ut, la e khafu illa min dhe i bil i ganemi. Ose transmitimi, la e khafu illa min rabbi. Nuk ka frikë prej askujt, prej krejt gadishu në arabik, prej ju u të inveri, ka me uthtu, pa u friksu vetëm se për
delet e veta këtutët prej ujkut, se dikush që i po të ngucë, që i po i bën i badet Allahut, mos u tut, shu ka mërë një ku, ose nuk ka me pas prej frikë, s'ka me pas frikë prej askujt, vetëm se prej Allahut. E tash çka ka me bu? Armën e vetë me kemë sabrin. Kështu edhe Jakubi a.s. Sabrin, s'kom të tërë s'ka me bu. Këta dhe dve, s'ka me bu me këta. Por po edin se Jusufi është gjallë, prej këmishës, se kanë haru. Gjithmonë ata cilët e bojnë kurthën, harojnë diçka në doni segment aty të realizimit të planit të tyre, edhe shtu i shplon edhe i dikton pasaj Allah subhanu ta'ala, edhe ju tregon atyre se keni haru diçka, me çka del në shesh kurtha juve. Kjo në këtë dynja, po në ahiret, Buhariu transmeton, se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innel gadire, yurfa'u lehu liwa'un yawm al-qiyamah yuqalu hadha gadratu fulani ibn fulani traftari ai cili prembes do te jepet ne flamur ditën e kiametit dhe do del me at flamur edhe do ti thuat ati pra ni zot do te flet kjo esh traftari filani i biri filanit shurni o ju njerëz cilt krejt njerëz tash si të jeni rinjëllë, ju se keni ditë se filonit ju ka bo një kurth, një padrejtësi, kë e ka bo atë kurth, qërëne, që flamurin, e ka që flamurin, tash publikisht po shihet për i krejt njerëzve. Mi po, adhe në këtë dynja, bojnë elshime, se caktime Allahot, ashtor caktime Allahot, caktime Allahot ka qenë, se qysh me haru këta dhe të vetë, mos me shky pak mishën, qysh me haru, po caktime Allah kështu ka qenë, ja u merë me ta tyne, me haru, me u habit, që me i dhonë shpres Jakubit, se nuk është e vërtet që ka pothojnë që e kanë mytë. Por a i gjallë është. Edhe kjo shpres i kanë dimu, ma vonë Jakubit alej salatu o selam. Edhe pastaj, po kalon një karvan, ofër pusit, edhe pse qëllimi tyre ka qenë që me e hudh në një pus ku nuk ka kalimtar, nuk ka rrug të udhtimit. Edhe tash, toka ofër autostradës o shumë ma shtrajtë se largë rrugës. Ska rrug në tona, qka po lypi në tona. Dhe këtu e kanë hudh se nuk ka kalimtar. Mirë po Allah ka desh me caktimin Allahot, që me kalu një karvan aty pare, edhe i kanë që disa vet, një ose disa vet, pri shërptorve, fmi shërptor, shkoni qëra i pusi, kur shkoni me në marë uj, dhe ta kur kanë shku, me marë u gjahet, se jaretun, fë erselu, varidehum, pra, një kanë që, ose mund kuptu se disa vet kanë qenë ata. Djel mosha të ri, shërptor të atyre zotnive, cilë po udhtojnë. Edhe kur e kanë shu kofen, edhe po e nëzirin, Jusuf a.s. është ka për kofe, edhe po del nalt. Edhe qka po thojnë këta? Ja, bushra, o, përgzim, myshde, na deshtëm uj, që një djallë, po soj bukur qenë ka. Edhe qka kanë bu, hedha gulamun, që kjo djallë të ko ka, o se ruhum, e kanë majtë mësheft. Kush? Këta shërptort e kanë majtë mësheft për i zotnive. Pse? Kur të shesim, na mi marë paret, mos me adhonë atyne. Mi po, si kur fëmija, edhe kur të vjedhin diçka, që thot, iPhone ja shetë 50 euro. Të minë e rëshë se, s'po adinë vlerën, s'po adinë se, qka ka ndorë. Edhe këta fëmija, këta shërptort, ta djemë të ri, s'kanë ditë se, qka do të të sklavi. I pashëm, i bardh, i ri, edhe me gjithat e kanë shit për një qmim shumë të ullt, shumë lirë e kanë shit. O shërëhu bi themenin bakhsin, e kanë shit për pak pare. Derahime ma adude, për disa dirhem e kanë shit. Edhe ma shpejt, jo në gut, pse po e mojmë shëft, por me bo zotnia me po,
Zot një ajem, ose ati, ose ati tjetërin, ne marim, edhe ku me ditë që ka bojnë me neve, plus i upim paret. Ma mirë pak, pak, ti marim na për neve. Ska gari që lirë për e shesim. Edhe kështu e kanë shit lirë. Po, në anën tjetër, caktimi Allah, suma, Allahu Ekber. Që si të Jusufi, e inshallah do të vjen edhe të Musa, a.s. Shumë interesant, caktimi, a po dëni, a po qonë kryti o Firaun, i cili ka thonë, e në rabbu kumul ala, unë e më zotë ju maj madhë. Ka zotë në tjerë, po në maj madhë. A, ne ka taga, i ka kalu gjdo kufi. E, ashtu ja ka bu, nuk e ka dënu Allah me nërë, ashtu ja ka bu një loj, e dhe një rasën e do të vjen inshallah, që vetë me durët e vetë e ka rritë Musa në Islam, a i cili, ka me e rëdzu prej pushtetë dhe, ka me qenë shkaktuar për me vdekaj. Plus, gjithë ata fmi i ka mytë për shkakt Musës a.s. Krejtë, djemët, foshën i ka mytë, vetëm një i ka pështu. Që ato për e lypë. Te kishë ditë cili është, veç i do për e mytë i tjerë, s'kom nevoj me i mytë tjerë. Allahu Ekber. Je ki idu në kejda, o je ki idu kejda. Ata bojnë kurta, po ne bojnë kurta në halamat madhe. Fe me hilil kafirine, em hil hum ruajda. Lej mu qafirat. Ruejda, ruejda, ka dalë dale. Që thojnë këta, të na me pamuk, me api i gjako. Ashtu japë një shuplak, ashtu japë një dënim Allahu, që habitet edhe vetë ku ka ardhë. Edhe kështu, pra, që tash prej pusit, mërë me mëndë, so ka jetu, një kohë tjetës vetë, s'po thonë me mujë, do shtasë me javë, por disa ditë i ka kalu në postë. Prej puzit ku përshkon, në padat. Sepse, po e blenë ministri, një prej ministrave të mretit, të Egjiptit asoj kohë. Edhe plus, qka po i thot gruzd vet, po i thot gruzd vet, silu mirë me këtë djalosh. Silu mirë me këtë djalosh. Edhe këto fjallë po i thot në prezencë të Jusufit. Jusufi i vogël, mirë po, po i ngulitë në kohë këto fjallë, të zotnis vetash, se sklavu buaj, e kanë shqitë si mal, atër ka qenë sistemi sklavu pronor, njerëzit kanë ble dhe kanë shqitë njerëz, qka edhe sot po bojnë më shëft, po plus vetëm me femna. Do shta ka edhe me fmi, po sidomos me fema, trafikimi me njerëz gjallë, po thojnë. Gjitja amin të amon, për prostitucion, për me shkry i epshin e vetë. Edhe islami me krejtë qenë e vetë e lufton këto për me adhun atë krenarin edhe për me qitë në atë pozitë, cila pozitë i takon femrës. E thuj nuk për jep drejtat. E kush për të jep drejtën? Ai cili me pare po e blen femrëna, ai cili kur po e shetë kerim, po e shetë femrën dhe akoris, a që kjo është dhe drejta, a nuk është jo po shtërsi, e shetë diqka me qmim pak matë në altë, edhe gjusëm lakurit që qëtë femnën, ti apo e blinë atë aparat, apo e blinë femnën. Jo të vëzë blinë aparatin që këto papare po të jetë. A nuk është kjo po shtërsi? A nuk është kjo nënqmim për femrën? Këto po do në me largu islami? Sikur në islam që ka ka të drejta femra, në asni civilizim, në asni shoqëri nuk ka pas, asko me pas. Drejtat matë mdoja, matë gjitha matë mundshme, matë mira që ka jonë, për femrën i jep islami. Mërë me mendë, deri në islam, e kanë trashëgu pasurin, por i kanë trashëgu edhe femrat. Kur ka vdekë prindi, i kanë trashëgu femrat. Si me kunë, ndoni mamë. Se që me kunë trashëgimtare, këtu kjo ka qenë revolucionë, i dorës të parë në atë kohë në krejt botën, kur islami ka thonë, po, edhe femra është trashëgimtare. Qysh ka drejten, pasurit babës vetë, djali ashtu ka dhe qika. Jo në sasit e njëjtë, por e ka drejten e vetë, e ka pjesën e vetë të hakut në pasurit të babës. Pra, ky ka qenë veç, sklav mu, mirë po këto fjallë po i ngulitën. Edhe mundodhë, thot Imam Shafia Rahimehullah, robi, sklavi, një fjallë
të mirë me ndëgju prej zotnisëve, edhe ajo i mjafton që me të mirë me aktyj zotnisëve. Edhe kjo fjallë ju kanë gullit në kokë të Jusufit alayhi salatu wa salam. Edhe kur është rrit, belega e shudde, pra kur e ka arrit moshën madhore, kur ka hi në burni, ka qenë shumë i bukur Jusufi alayhi salatu wa salam. Ka qenë i bukur, thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, ka qenë sa gjysma e bukuris, pra gjysma e bukuris ju ka dhonë Jusufit alayhi salatu wa salam. Ku e ka qëllimin Resulullah sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith, e ka qëllimin se gjysma e bukurisë Ademit alayhi salam. Sepse Ademi alayhi salatu wa salam, njeri i parë të cilin Allah azza wa jall e ka kriju me durt e veta, për këtë shkak ka qenë më i bukur. Këto i ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka shku në Miraj, kur ka arrit në qiellin e tretë, femerertu bi Jusufe, wa idha huwa kad u'tiya shatrel husni. Edhe kalova pra në qiellin e tretë, kjo është vetëm një pjesë hadithit. Edhe hasat e Jusufit, të cilët ju është dhënë gjysma shatër, është gjysma e bukurisë. Gjysma cilës bukuri, gjysma e bukurisë Ademit alayhiselam, të cilin Allah e ka kriju me durt e veta. Për këtë shkak, gjenetlit, ja rab, inshallah jenë prej tyne, do tjenë në gjatësi të trupit të Ademit, edhe në bukurit të Ademit, alayhiselam, jo të Jusufit, sepse Jusufi e ka pas gjysmën e bukurisë të Ademit. Mirë po thojnë disa dietarë, kjo duhet të ketë kujdes, sepse kjo bukuri është para se me hungër pëmën, para se me buat mëkat Ademi a.s. Kjo bukuri, kur e ka hongër atë pëmën, edhe e ka përjashtu Allah prej gjenetit, ju ka humba jo bukuri, se ka pas mu atë bukuri. Qëka do të thotë se atë nurin, atë bukurin, njeriut, mëkati jahub. Kështu ka ndodhë edhe me Ademi a.s. Pra në këtë hadith, fjala është për atë bukurit cilën e ka pas Ademi a.s. para se me e bo atë mëkat. Edhe e ka majtë në mendat fjallë, në cilin moment ju ka kujtu, kur pra ka hy në moshën madhore, është rrit, ka hy në pjesën e jetës e burave, atër madë bukuri është mahnit, edhe ajo e zoja, pra gruja e ati ministrit, në shtëpin cilit është rrit Jusufi alayhi salam. Edhe e ka mbyll derën, edhe ka thonë, hajde, unë e jom e gashme për ty. Po thotë, me adha Allah, runa Zot, prapse, sepse e kom një hak tek Allahu, Allah gjithë këto të mira mi dha, këto një mete, këto dhunti, edhe unë e qitash me bu më katë ndaj Allahot, kjo kurse si nuk lejohet. Edhe e dyta, atë mirësi që ka ma ka bo, këj zotnia, që ka i ka thonë fillim, i ka majtë men, kanë kalu vite, si fmi i vogël, por i ka majtë men, ka thonë, o gru, mere këtë djallë, po e marim këtë djallë, edhe silu mirë me këta, aj u silë mirë me mu, unë e tash me akthy me të keqë, plus të gruja ti, nuk i takon asin në riu, as ma por, pejgamberit, innehu rabbi ahsene me thuaje, me dëvërtetë, Rabbi, kanë për këthime, gabim, Rabbi Zotin për Allahun. Por qëllime është, Zotnia jem, jo kriju si jem, po Zotnia jem. Rab, po e përdor fjallën, Rab, mi por qëllimit e Zotnia jem, ajo është sil mirë me mu, une nuk gudzoj, nuk kom ftyr me akthy, me të keqe. Edhe, dera mbyllëm, mi po vrapojnë të dytë, ka dera. Ibnul Qayyim Gjevziu thot, Rahimehullah, ka pas shumë pika, nëse mundë me thonë, lehtësuse për me bo zina Jusufi a.s. E para, e ka thirë ajo, gruja. E dyta, ka qenë robë. Skanë qka me dënu, diqka ma tepër. Robë, sklavaj. Skanë qka me i bo. E treta,
ka si në dhomën e saj, jo dikon jashtë. E katërta nuk ka hidhë me dhunë atë dhomë. Ajo e ka thirë. Po e urdhënon, qka po tim për qka? Po e urdhënon, e zoja e shpisë, gruja e zotnisë, gruja pronare ti, kushti me shme thonë. Edhe kjo s'ka mujtë me e këthy. Edhe, pika të tërë kanë qenë vetë mu. S'ka po s'kër kush. Jo në shpit vetë, shpit të asaj. Lejë në shpit të asaj, në dhomën e saj. Kjo s'klav, ajo plus me nam, me reputacion, gruja e ministrit. Me gjithë thatë, Burhanun, Allahu alem, thoi djetartë, se qka ka ndonë, mirë po, Allahu, ja ka dhonë argumentin e vetë që mos më ra në pun të liga, në pun të flista, Jusufi a.s. Këtu e në momente shumë të randa, por aji cili përbalon, konform më katit, nëse nuk e bon, atër ka dhe shpërblimet më dhaja. Thot pejgamberi a.s. në hadith sahih, vetëm dy hadithe po i përmendëm edhe përson të po e përfundojmë. Seba atun, shtat vetjon, shtat grupet e njerëzve. Je dhillu mullahu, jo me la dhille, illa dhillu. Allah ka me i fut në hijen e ti, ditën ku nuk atë të rrje përvesijës e ti. E njeni prej këtyne është kur, thot, dhu në sabin, kur, me nëm, me reputacion, në femën e bukur, e thret, mo është këndë dhe këtë thot, ini e khafu Allah, une i friksuam Allahot. Ose, hadithi tjetër, kur kanë qenë gujum në shpel, tre persona, kanë hy me kalu natën në shpel, ka ra gure dhe ka mshel, së pëmunën me dal. Qka kanë thonë, po e lusim Allahun, për me zveprave tona të mira, të sinqerta cilat i kemi bu për Allahun. Mi po, jo të li farë vepre. Edhe njoni prej tyre që ka po thotë, o Allah, nëse për hirë tondin, jo më largu prej femnës të bukur, të cilën shumë, e mas shumë ti se gjithë kanë botë e komdesht ato, krejtë pasurin e kshadhun, vetëm një natë me pasun e ato, edhe kur ju ngushtu jeta e saj u varfru, edhe mërdë mundësia që për pare mu bu e jemja, po me bu prostitucion. Edhe në momentin kur ka hyrë përmbit katrat saj, dy dure dhe dy kom, s'ka shumë vështirë në këtë moment me u tërhjek, sepse Allah o thot, la ta krepu zina, mos ju afroni zinas, nuk po thot mos e boni zinon, mos ju afroni zinas, se nëse afrohësh, shumë vështirë, radh jo në ata cilë tërhiqen. Por nëse, si kurse kjo që ka vepru, tërhiqet në atë moment, dhe i ka thonë asaj, ajo i ka thonë, mos ma merë, virginitetin, vetëm se me halal, pra, më bën një qa, t'jem gruja jote, e pastaj, jo kështu, i thash, meri parët edhe shko. Nëse Allah e kon bu për hirë tëndin këto, në aliro rrugdaljen. Për hirë kësoj vepre ka shtë madhe, Allah e ka lëviz gurin. Këta ishë pa e prek, po lëviz gru gurin. Që ka të thotë se, kjo vepër, gjithësisht, ky shtrëngim në ato momente vendimtare të vështira për me u tërjek, ka vlerë edhe peshë të madhe të Allahu subhanahu wa taala. Edhe kështu Jusufi alayhis salam ka vrapu te dera, por nikosisht ajo është verbru me bukurinë e Jusufit alayhis salam, edhe epshi e ka arrit kulminacionin edhe nuk po don me hjek dorë prej marrëdhënies me Jusufin alayhis salam. Te dytë po vrapojnë te dera, i pari po mrin Jusufi, kjo mas Jusufit edhe po jakop këmishën edhe po e qyën. Në atë moment, po hynë të dera buri saj edhe një afërmi saj. Edhe, që shjon, din me bo kurtha, tranda, din me mashtru shumë kes njerëzit, femnat, kështu edhe kjo, i ka thonë, menen atë moment po e ndronë. Po i thot burit, o bur, qka është dënimi ati i cili donë me i bo kesi diçka grusë tone? Jusufi po mbrohët, ajo mu më ftoj me pasë mardoni, jo une ato. Sa shikim, dy fjallë të kundërta. Gruja e ministrit po thot,
Ky i ka fajet, Jusuf a.s. po thot, ajo i ka fajet. Edhe, prap ka pas njerëz, cilët kanë gjyku me drejtësi. Nuk kanë bo, edhe, nuk ka qenë kjo tash. Loj gjykimi, po jo në gjykatore. Jo ku ka njerëz kalla blak. Këta tret jonë, munë me umarvesh një fjallë, kundër kujna, kundër një sklavi, kundër një robi. Kush i beson ati? Neve na beson. Qysh thojmë na? Qashtu bot? Qashtu e marin njerëzit? Ministri, gruja ministrit, edhe jafërmi i grus ministrit. Knena kush është? Një sklav. Me gjithat, me drejtësi kanë punu. Qka po thot? Këtë punë, kjo po pleqenon. Jafërmi saj. Shumë letë, qysh, e kështu nuk mishën e ti. Nëse e ka këmishën e qkyme në gjoks, për para, atëherë, ajo po e fletë vërtetin e kjo po gënjenë. Nëse e ka këmishën të shkyme mrapa në shpinë, atëherë, kjo po e fletë vërtetin, ajo po gënjenë. Qëka do të thotë? Nëse kjo ka qenë fajtor, e ka sulmu, ajo është mbrojt, ja ka qy mishën për para. Nëse ajo është fajtore, kjo ka ikë, ajo e ka njekë vrapë, ja ka qy këmishën mrapa. Nuk ka mundësi, nuk ka logikë, kjo me qenë fajtore, këmisha që kjo me shpinë. Kure kam po në shpinë, ke i dikun e hedhimi, ke i dikun e po të të mënerë ministri. Kjo është për kur të vituve grave. A, që ka dini ju me mashtru, që ka dini me rajt jo, që ka dini me bo keq, që ka dini me bo shërë, që ka dini me bo kurtha. Por, venë se me ndërmarë masa ma të mëdhaja, ma të repta, po thotë, pëndohu ti edhe kërko falje, që i shmat ajo gru, po dorë me pas mardhani me të tërkon, edhe hajtë veç pëndohu, kërko falje. Që është mund të me kalu jetë me ato masani. Ose edhe kundër ta, edhe për burin vilet. Pra, këtu jënë norma të fisnikris, të pastërtis morale, të cilat jënë vijat kuqe edhe të cilat nuk të i kaluan, nëse donë me pas jetë të shëndosh barkëshortore. Këtu jënë pika për cilat absolutisht nuk ka kur far kompromisi, nuk ka diskutim këtu. Pëndohet, Alloja falë, mirë po, me mu kaqë. Por ashtu këta kanë vepru në atë kohë edhe pastaj vazhdon në gjarja e jetës Jusufit a.s. Qka do të përfundojmë në takimin ton të arshëm me lejet e Allahut, sepse këtë takim në kaloj koha dhe po afrohet jatësia, e përfundojmë me lutjet të drejtuar Allahut subhanu wa ta'ala që me na mbrojt prej punve të liga dhe të fliqta, për me na bo prej atyre cilët jetojnë në islam, jetën e tyre, edhe cilët e përfundojnë jetën e tyre në islam, ashtu si që Jakubi në vdekje, para vdekje së ti, i ka pytë djemë të vetë, edhe i ka thonë, mos vdesni ndryshe, vetëm se duke qenë në musliman. Pra, o Allah, na mundëso me pas vdekje në islam, me pas rinjale edhe logarithën e faqe bardhë, edhe në banë gjithve kështu zbashku banor të gjenetit firde usil ala. U sallu Allah në bina Muhammedin wa ala alim, sahbi izmin, wa akhiru da'wana, en elhamdulillahi rabbil alimin.